Përfaqësues të Aleancës për mbrojtjen e Butrintit, mes tyre ekspert të kulturës dhe përfaqësues të shoqërisë civile, kanë protestuar këtë të mërkur përpara selisë të Fondacionit Shqiptaro-Amerikan të Zhvillimit, që kërkon të marrë në administrim parkun kombëtar të Butrintit. Në sloganin "Larg duart nga Butrinti", ata kanë shprehur kundërshtitë e tyre në lidhje me dhënien me koncesion të parkut natyror. Për t'i bërë thirrje Fondacionit Shqiptaro-Amerikan Zhvillimit që t'i mbaj duart larg nga Butrinti. Si ka mundësi që avokatja inceneratorëve ndodhet pikërisht pas aferës së Butrintit, pse pas Butrintit po bie Durrësi, Driloni, Pallati Brigadave, Apollonia, Finiqi dhe çdo kalash shqiptare? Kjo qeveri është kthyer se një ushtri pushtuese që po merr me radhë kalat shqiptare. I shpallim luftë qeverisë shqiptare me ligje sa ndërkombëtar dhe shqiptar. Oligarkët shqiptar tani po përdorin flamurin amerikan për grabitur Shqipërinë dhe i bëj thirrje fondit amerikan të mos bëhet pis flamuri amerikan me maskaradhëqe dhe korrupsionin e tyre. Nuk mund bëhet trashëmia jon kulturore menaxhon në formë klienteliste. Është një praktikë korruptive në konflikt të pastër interesi. Një krim kundër Shqipërisë, kundër trashëgimisë shqiptare, kundër historisë shqiptare. Kras protestave, hapi i radhës i Aleancës për mbrojtjen e Butrintit do të jetë gjykata kushtetuese, emoteje dhe gjykata të ndërkombëtare. Na lind të drejta që ne të drejtohemi dy gjykatave si asaj kushtetuese në vend dhe të nesërmen asaj dite dhe asaj ndërkombëtare ku thyen, masakrohen ligjet e kushtetutës shqiptare dhe ato ndërkombëtare. Ne do ta çojmë gjykatën kushtetuese, kemi një material voluminoz, avokatët tan po punojnë për këtë çështje. Teksa të inte në kuvent pritet të kaloj ligji për Butrintin, mbrojtësit e trashëgimisë kulturore kanë thirrur një tjetër protest për të mos lejuar votimin e marrëveshjes që ja jep me koncesion një privati pasurinë e vendit. E kanë kaluar në seancë plenare, është në rend dite çështja e Butrintit, prandaj neve nuk na mbetet gjë tjetër vetëm se nesër të thrasim një protest para parlamentit të Shqipërisë në orën 10:00 i ftojmë gjithë qytetarët shqiptar.